Vettingu duhet të shkojë deri në fund dhe drejtësia të mos merret sërish peng, kështu ka deklaruar zoti Shezai Rokaj, drejtues politike i LSI-s për qarkun e Vlorës, në studion e emisionit Et Real. Sipas Rokajt, deri më sot drejtësia vetëm është bler nga i forti dhe pushteti, e kjo gjë tashmë duhet të marrë fund. Fakt i pamohueshëm është se njerëzit kanë humbur shpresën tek drejtësia e drejtë. Ka një drejtësi që mbjell dhe prodhon për ditë pa drejtësi, nuk ofron garanci, drejtësia ose blihet me lek, ose blihet me pushtet. Ky është një konstatim që se bëj unë. Janë bërë sondazhet, janë bërë anketa, dhe ne duhet ndryshojmë, duhet bëjmë një drejtësi të drejtë, e cila të jap drejtësi për këdo, pavarësisht nga ofiqet politike apo kamja në pikpamje pasurore. Nuk e kemi këtë lloj drejtësie, kjo drejtësi duhet bërë për ne vetë shqiptarët, por duhet bërë edhe për faktin se partnerët nuk na pranojnë më kështu edhe gjysmë europian, edhe një shoqëri me defekte serioze në mënyrën e dhënies dhe trajtimit të së drejtës. Pra, ne e kemi të domosdoshme që kjo lloj drejtësie dhe vettingu duhet bëhet dhe duhet shkojë deri në fund. Por duhet bëhet drejtësi dhe nuk duhet marrë peng për së dyti herë drejtësia nga cili do aktor, qoftë ai që ka para apo qoftë ai që ka pushtet. Sa i përket zhvillimeve politike në vend, për zotin Rokajn, politika në Shqipëri është politika e një vendi të prapambetur për të bërë demokraci. Politika e momentit është politika e një vendi që është akoma i pa maturuar për të ndërtuar një demokraci. Është një vend që është akoma në fazën eksperimentale të ndërtimit demokracisë. Ndaj dhe vuan shumë Shqipëria, sepse mbi të ofrohen her pas here bisturi të orekseve të ndryshme dhe shpeshherë politika përfshihet në një betejë kalorsiake që më shumë krijon tifoz se kush fitoi dhe kush humbi, tek shqiptarët se sa shqiptarët kuptojnë se mbi ta luhet një dramë. Shezai Rokaj është drejtues politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e Vlorës, e kjo nuk ka qenë veç të zgjedhje politike. Në vendimarrja ishte politike, kuptohet, siç ndodh në gjitha rastet, por natyrisht edhe unë dhe Sokoli jemi vlonjat. Unë jam nga Koculi i Vlorës dhe natyrisht e njohim Vlorën, e duam Vlorën, edhe unë edhe ministri i Lëvizjes Socialiste për Integrim Sokol Dervishi, që të dy jemi në dy zona të grykës të lumit Vlorës, dhe natyrisht konsiderojmë se kjo është një përgjegjësi shumë e madhe. Ndërkohë, i pyetur nga gazetarja e Brieta Maxhaj për përfaqësimin politik të Vlorës, zoti Rokaj është shprehur thjesht se Vlora nuk ndahet dot nga zhvillimet kombëtare, por që duhet të përfaqësohet denjësisht. Vlora nuk ndahet dot nga gjithë Shqipëria, ai lloj çorbe që u gatua me parlamentarizmin shqiptar, që e ka kthyer parlamentin në një skemë metaforike, qesharake, nuk e imunizon Vlorën nga gjithë ajo pamje kombëtare e përfaqësimit të leadershipit që është në fronin më të lartë të ligjvënies. Kështu që unë e kam shumë vështirë të flas personalisht për personalitetet e kuvendit, por di vetëm një gjë të them që Vlora meriton një përfaqësim që është në lartësinë e intelektit dhe të pritshmërisë
që ka ky vend për të qeverisur. Kjo vlen për Vlorën dhe për gjithë Shqipërinë, por kryesisht për Vlorën, e cila gëzon disa tipare, disi më të ndryshme nga zonat, nga qytetet tjera. Lidhur me zhvillimet brenda Partisë Socialiste, drejtuesi politik për qarkun, zoti Shezai Rokaj, është shprehur se dhe në Vlorë, LSI do ju nështrojë zgjedhjeve për struktura drejtuese. Si gjetët LSI-n, Lëvizjen Socialiste për Integrim Dega Vlorë? Si do tjetë? Si gjetët në fakt pa kryetar për momentin? Po sepse ne jemi në një proces zgjedhor, arritëm ta bënim në Tiranë dhe do të vijoj ndoshta mbas zgjedhjes, se nuk e di sa kohë mjaftueshme është tani, gati fillon fushata, edhe në Vlorë do të ketë një garë për strukturat drejtuese të Vlorës, siç u bë në Tiranë, dhe shpresojmë që do të ndodhë menjëherë mbas zgjedhjeve politike. Unë jam përqendruar më shumë në qytetin e Vlorës dhe Selenicën, kurse Sokoli është përqendruar më shumë për momentin për çështje organizative në Imar, Saran, Delvin, Finiq. Zgjedhjet e qershorit janë shumë pranë, ndërkohë që për Rokajn, marrja e pushtetit është synimi i vetëm që duhet të ketë LSI. Forcat politike janë për të marrë pushtetin. Dhe pushtetin ta kthejnë në sinergji mendimi, zhvillimi për gjithë shoqërinë. Dhe në qoftë se një forcë politike thotë unë do të luftoj të dalë dyta, është si një garues që futet në garë për dali treti, për dali katërti. Si do futesh nga? Tu i qenë se LSI në fakt në këto vite. Pra vizioni i Lëvizjes Socialiste për Integrim është marrja e pushtetit. Patjetër duhet të synojmë marrjen e pushtetit. Sepse një garues nuk futet në garë dhe asnjëherë duhet mendoj në garë që të futet për dali fundit, për dali treti. Pra, marrja e pushtetit. Gara pastaj tregon se si bëhet dhe se si radhiten garuesit në garë. Drejtuesi politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e Vlorës nuk ka kursyesh gjithashtu dhe as komentet sa i përket koalicionit me Partinë Socialiste. Për Rokajn debati brenda koalicionit nuk është negativ, përkundrazi, ku ka debat ka dhe rezultat. Pra jemi në bashkëqeverisje dhe ti je bashkëqeverisje do të thotë të debatosh, të diskutosh, të rrash mendimet, mos jesh dakord. Se shpeshherë krijon disa mendime ku thuhet se si ka mundësi që ka debat. Patjetër që ka debat. Se s'ka debat, vetëm në komunizëm s'kishte debat. Votoheshin 100%. Pra, ne kemi përgjegjësitë tona politike. Edhe pse jeni pjesë e qeverisë. Po le të jemi pjesë e qeverisë. Çfarë, duhet mbyllim gojën? Apo duhet presim që vetëm PS-ja t'i bëjë dhe ne të heshtim? Apo ne t'i bëjmë ligje dhe PS-ja të hesht? Çfarë do të thënë kjo? Pra, për mendimin tim, debati nuk i vjen e keqja shoqërisë. Këto deklarata drejtuesi politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e Vlorës, zoti Shezai Rokaj, i bëri gjatë emisionit e Real në Radio Televizioni Real të gazetares Ebrieta Maçaj.